të ndëruar qytetarë të Maqedonisë, Republikës së Maqedonisë së Veriut, vion pres konferenca e kryeministrit të qeverisë Oliver Spasovski urdhëroi kryeministër të ndëruar qytetarë. Njoftoi se qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut ka sjellur vendim ose një masë që për herë të parë po miratohet në vendin tonë në tërë territorin. Në seancë të qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut sapo përfundoi dhe kemi miratuar vendime për sjelljen e masave më radikale që të mbrojmë shëndetin e qytetarëve nga koronavirusi. Nga nesër fillojmë për kufizimin e lëvizjeve të gjithë të qytetarëve përkatësisht të orë policore. Nga nesër e diel 22 marsi ndalohet lëvizja e qytetarëve në periudhë prej 21 ora deri në 6 çdo ditë. Nuk ka asnjë kompromis kur është në çështje shëndeti i qytetarëve, masat të gjitha duhet të respektohen dhe vetëm kështu do ta shpëtojmë edhe popullin edhe shtetin. Përsëris se asgjë nuk është një lloj. Jeta radikalisht po ndryshon, ashtu siç ne, siç është tek ne, ashtu edhe në tërë botën. Kjo situatë kërkon nga ne një ndryshim radikal edhe në jetën tonë të përditshme, për atë po e miratojmë këto masë. Qeveria Republikës së Maqedonisë së Veriut e ka miratuar këtë vendim të rëndë, duke u bazuar sipas mendimeve profesionale, sipas mendimeve të Komisionit për sëmundje infektive për intenzivimin e lokalitetit të koronavirusit, është për duhet të vendoset kështu masë për hapjen e këtij virusi me qëllim ndalimin e shpërndarjes së virusit në tërë shtetin. Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut sot ka vendosur që të kufizohet lëvizja qytetarëve në Republikë në periudhë prej orës 21 deri në ora 6 me qëllim për ndalimin e shpërndarjes sëmundjes së COVID-19 dhe mbrojtjen e qytetarëve në Maqedoninë e Veriut. Në këtë ndalesë përjashtohen persona të cilët kanë nevojë për ndihmë mjekësore urgjente, që jeta e tyre është në rrezik, për personat që janë në dializë, në përjashtim që janë në shoqërim më pak se dy persona, nëse gjendja e tyre urgjence ose vetura e tyre do të jetë e ndaluar nga ana e policisë, do të evidentohet plotësisht edhe vërtetimi i tyre dhe deri te institucioni që shkojnë me shoqërim me dokumentacionin mjekësore që kanë kryer kontrollë. Kjo është qëndrimi i Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe është kjo mund të realizohet. Drejtorët e institucioneve shëndetësore do të përgatisin një listë me persona të cilët kanë nevojë lëvizje krahas kësaj kohës limituar dhe me qëllim të përgatitet një leje speciale për ato persona të cilët do të lëvizin krahas këtyre orëve restriktive. Me këtë, Ministria e Punëve të Brendshme do të ketë kontrollë për kohën kur këto persona do të lëvizin në kohën për restriktimet të aktuale. Ministria e Punëve të Brendshme do të përfshihet dhe Armata Republikës së Maqedonisë së Veriut, ekipet së zjarfikësve, personat që janë në higjienën komunale, të cilët për momentin janë në punë në ndrime, të kufizohet puna e barnatorëve dhe të shënohen nga ana e Ministria e Shëndetësisë, Agjencia e Barnave ose Fondi për Siguri Shëndetësor të caktojë një numër të barnatoreve kujdestare
dhe këto duhet të jena në mënyrë lokale të lidhura. Qas janë të këto barnatore, do të jetë vetë për ato persona që kanë kryer do një kontrol mjekësore në shtëpi shëndetësore dhe për këtë do të kene edhe një raport mjekësore për kontrolin e kryer, të detyrohen taksi kompanitë të kene kujdestari me një numër të kufizuar të vozitjeve, të jetë kjo në përjashtim vetëm për ato drejtë institucionit shëndetësorë, taksistët të përdorin pajisje mjekësore, pra maskë dhe dorëza, kufizohet lëvizja e transportit publik nga 21 deri në ora 6, ekipet të vodovodit, teletoplifikime dhe të EVN-s, ekipet mund të lëvizin nëse paraqiten në linjën telefonike 192. Të organizohet transporti ndër qyteteve me qëllim që të ulet për 50% numri i atyre që udhëtojnë ose të qëndrojnë ato në distancën prej 2 metrave dhe nëse përdorin ato maska mbrojtëse dhe dorëza. Ndërprerje të mbledhja e personave më shumë se 5 veta në grupë në periudhën për 24 orë. Këtë e kemi pasur si vendim, edhe një herë këtë e vërtetojmë. Drejtorët dhe udhëheqësit e pogonave, të fabrikave dhe të gjitha institucioneve detyrohen që ta akomodojnë këtë kohë të punës dhe prodhimin e tyre në përputhje me kohën e lëvizjes për këtë periudhë në objektet tregtare, në banatore që japin shërbime për qytetarët ku pagesa bëhet në për arka ose në sportele të organizohet, të ndalohet pjesëmarrja e tyre sa më shumë të jetë numër më i vogël, pra në pajtueshmëri me madhësin e objektit. Kohë zgjatja në qëndrimin në këto objekte e kufizojnë dhe regulojnë menaxherët e objekteve. Të ndëruar qytetar, është e nevojshme çdo kush nga nesh të ketë këto masa dhe të marrë gjithçka për cilje maksimalisht dhe të përgjeshme. Gjdo kush nga ne dhe gjdo subjekt është i thirur të jetë pjesë nga kjo luftë e jone përbashkët. Nëse duam të përkrahim nacionin tonë, duhet të përgjigjemi më saktësi, të jemi të ndërgjithshëm për... Pra, bëhet fjallë për sistemin ekonomikë, për atë duhet të ngritemi në që të detyrohemi lidhur me këto masa dhe du të mundemi këtë situatë. Duhet të më rigoroz ti respektojme këto masa, nëse i bëjmë këto, do të luftojme këtë kërcënime dhe bashkë do të dalim më të fortë, të japim mirënjohje punëtorëve shëndetësor, të policëve, dhe të pjesëtarëve të armatës dhe të gjithë të tjerëve të cilët kanë qenë pjesë e sistemit për luftimin e kësaj të keqes, për gjithë shka atë çfarë kanë bërë, të mundësojmë kushte, gjithë kjo të jetë në mënyrë suksese që të ballafaqohemi me këtë krizë, me gjitha të çfarë bëjmë për në periudhën e ardhshme. Dua t'ju falënderoj edhe mediave, shumica e gazetarëve dhe kameramanëve dhe fotoreporterët, të gjithë punonjësve të mediave që janë në luftë për ndalesën e përhapjes së virusit. Të nderuar qytetar,
të jeni të sigur të se nëse i respektojmë këto masa që i po i sjelim, do të ulim rezikun dhe kohën dhe do të kthejmë atë jetën e përdiqme të sigur të. Këto janë masa se nuk ka asë një kompromise nëse është në pyetje jeta shëndetësore qytetarëve, duhet i respektojmë këto. Dhe në këtë mënyrë, në mënyrë të suksesshme, do të ballafaqohemi këtë dhe do të i shpëtojmë familjet dhe do të shpëtojmë popullin, do të shpëtojmë edhe shtetin. Ju faleminderit për vëmendjen.